Zonja kryetare e kuvendit, dua ta nis me një pytje retorike, sepse në fakt përgjigja nuk ju takon ju. Si ka mundësi që në seancën e javës të ngarkuar me vendime të sjellë nga vetë qeveria, në një javë të mbushur me skandale, do të trondisnin e madje do të rrëzonin qeveri normale në vende normale, këtu nuk ndodhet as një e treta kabinetit. Ku është kryeministri? E dim që para dy ditësh shkoi e erdhi me charter privat diku dhe spati as decencën të njoftonte shqiptarët se për çfarë po i harxhonte ato 120 apo 150 mijë euro karburant që kushton një fluturim me charterin privat. Ky që e nisi qeverisjen duke premtuar se do të udhtonte vetëm me bileta ekonomi, tani niset për në Paris, për në Myni, shkon e vjen me një charter luksos, ku si që thash, vetëm karburanti kushton 120 mijë euro minimumi, dhe kur vjen puna për të përballur me shqiptarët, me përfaqësuesit e shqiptarëve, nuk e dim ku është. Me siguri do vi përgjigja misterioze është në takime të rëndësishme. Çfarë takimesh? Në cilin vend të Europës, mos them të botës, në 2022-shin, mungon transparenca minimale për shpenzimet marramendse qeveritare të një populli që është në varfrinë më të thellë. Në cilin vend të botës, kryeministri ka charter privat, shkon drejt qyteteve, kryeqyteteve luksoze të Europës, ndërkohë që qeveria e tij pa asnjë mandat dhe në kundërshtim me ligjin, shem çatit e banorve të kryeqytetit, siç ndodhi me lagjen tek 5 maj, banorët e cilit, një pjesë për cilve sot po protestojnë para kuvendit, po pjesa dormuese e cilve janë në një gjendje lufte. Sigur i ka bombarduar një armik, por jo një armik i dukshëm, me artilleri, tanke dhe aviacion ushtarak, por armiku i pa dukshëm, por po kaq i tmerrshëm i korrupsionit qeveritar. Mjaftoj këto fakte për të kuptuar se pse dy ditë më parë Transparency International, që është barometri korrupsionit, konfirmoi në anglisht atë që në Shqip e di çdo shqiptar, e dini dhe ju, kanë filluar ta thonë edhe ndonjë zë i izoluar brenda jush, që qeveria e masakrës zgjedhore 25 prillit është qeveria më e korruptuar e Europës, më e korruptuara e Ballkanit. Pandershmëria, paligjshmëria, në institucione, në qeverisje, deri në majën e qeverisjes, largimi i çdo shërbimi nga qytetarët, zhveshja e institucioneve nga arsyeja që ekzistojnë për t'i shërbyer qytetarëve dhe kthimi tyre në shërbim të një grushti njerëzish që përfitojnë me çdo mjet në kurrist mirëqenies së çdo shqiptari, këto nuk janë fjalët e kundështarit politik. Këto nuk janë fjalët e opozitës, as shpike, as sajesa, as balthedhje, por janë të vërteta të pamohushme, me cilat çdo njeri në marrëdhënie pune, çdo i papun, krye familjar, familjar apo i ri, çdo sipërmarrës, çdo fermer, çdo student, çdo pensionist, përballet çdo ditë. Korrupsioni është armiku i përditshëm. Dhe provat e tij nuk ka nevojë t'i lexojmë në raportin e fundit të Transparency International. Korrupsioni ka shkatruar institucionet, ka deformuar vendimarrjen, ka shkatruar dhe dëmtuar palçërisht tregun, ka penguar avancimin në rrugën drejt bashkimit evropian dhe nuk ka nevojë të rrëmojmë as kujtesën e më harraqit në këtë sallë. Shikoni vetëm ngjarjet e javëve të fundit. Shfletoni vetëm ato pak media që kanë akoma guximin t'i pasqyrojnë këto të vërteta. Shikoni investigimin e Birnit mbi korrupsionin në shëndetësi për PPP-t, faktet që ka depozituar Partia Demokratike, kallëzimin penal që pret të shpluroset,
për check-upin e famshëm që vazhdon si një hemorragji e përditshme e parave të shqiptarve e nuk ndalet as në kohë pandemie, as në kohë tërmeti, as në kohë fatkeqësie. Në vend që të shkoj për përmirësimin e shëndetësisë që ka nevojë më shumë se kur për këto para. Apo shikoni raportimin e djeshëm tenderave Drejtorisë Përgjithshme të Rrugëve apo ARSH-s, çfarë quhet tani, ku prap është përzgjedhur një ofertë që do t'i kushtojë qytetarëve 2 milionë euro më shumë se oferta tjetër më e ulët. Pas si shpjegim, 2 milionë euro. Për të ardhur tek afera shekullit, te inceneratorët. Që kanë shkrumbuar dhe shkrumbojnë vetëm parat e shqiptarëve. Ndërkohë që dje janë shpallur në kërkim ndërkombëtar. Dy nga prestanomet e kësaj afere prej minimalisht 430 milion euro. Një vit për para, e kanë paralemruar disa herë, do të zhduken, do të shkojnë arrati, në mos i gjetë diçka më e keqe, se din shumë dhe din ato që s'duan t'i din, ata që duhet ishin këtu, ai që duhet ishe këtu prapa. Tani janë në kërkim ndërkombëtar. Ndërkohë që ata janë në kërkim ndërkombëtar, kjo qeveri vazhdon të paguaj. Skenat e krimit që janë rrethuar me shirit verd. Nuk është në një kënaqësi të themi që koha na dha drejt. Dhe që mbrojtja e pa precedent që ju i bët kësaj vepre të tmerrshme penale, duke quar grupin parlamentar të Partisë Socialiste si mburoj tek inceneratori i Elbasanit, që sot është një skenë krimi, është në fakt prova më e qartë e avokatisë që i bëni mafias plerave që kanë përballë shqiptarët. Është alianca e qartë që bëni me njëri tjetrin për pushtet dhe para. Kështu që për shqiptarët nuk ka asnjë dyshim më se pse janë në këtë gjendje. Kush janë abuzuesit me taksat e tyre? Natyra e vërtet e kësaj qeverisje shpaloset në aferën skandaloze të inceneratorëve. Ju kemi kërkuar të ndërprisni pagesat, i vazhdoni pagesat. Jo vetëm për inceneratorët, për çdo aferë që kemi denoncuar ju e bëni veshin e shurdhën. Prandaj, për këtë arsye, jemi vendi me të ardhurat më të ulta për frymë. Për këtë arsye, jemi vendi me varfrin më të madhe në rajon. Për këtë arsye, kemi azil kërkusit me numrin më të lartë në rajon. Për këtë arsye, fermerët shqiptar janë me zero mbështetje. Aq sa në media ndërkombëtare kanë filluar raportet e kthimit të fermerit shqiptar te Parmenda. Apo s'doni t'i shihni këto? Miliarda euro këto 8 vite. Miliarda euro borç, më shumë borç nga gjitha qeverit e marra së bashku që nga 91-shi deri në 2013-ën, skema mafioze se ku kanë shkuar këto miliarda euro e inceneratorëve tregon pse asgjë nuk ka kontribuar për rritjen e mirëqenies së qytetarëve, pse shumica e shqiptarëve ju mbetet vetëm dopjo gjashta e korrupsionit qeverisë Rama. Aq më shumë kur këto projekte nuk i ndalet as në kohë pandemie, as në kohë tërmeti. Fatkeqësisht, kjo është e vërteta, akoma pa fatkeqësisht, kjo e vërtetë që e keni shitur Shqipërinë te ofertusi më i mirë, madje tek ofertusi më i lartë, jo më i mirë, as ju skuq, as ju bën me turp, as një reagim. Çmimin e kësaj makutarie e paguajnë si për herë qytetarët shqiptarë. Ndaj duhet i pyes ata pak që ndodhen akoma në këtë sallë, kur do vi dita të ballafaqoheni me të vërtetën? Kur do ballafaqoheni me fëmijët tuaj, me komshit tuaj, me ata që ju keni kërkuar votën dhe s'ju a keni marrë për mes krimit dhe parave? Kur do vi dita ta ngreni zërin? E nëse jo, turpi është i juaj. Dhe koha është që ato institucione që janë ngritur me taksat e shqiptarve dhe të europianve dhe të amerikanve të bëjnë punën e tyre. Ndaj nuk do të reshtë që nga kjo fortore t'i kërkoj, që atë që e ndalën paturpësisht këtë parlament, hetimin për inceneratorët, atë që e kanë bllokuar, hetimin për Beketin, atë që e zvarrisin, hetimin për masakrën zgjedhore, të mos e ndalin. Do të maten, jo me konferencat për shtyp, as me arrestimet e bishtit, por me hetimin dhe vënien para përgjegjësisë penale
të kokës së korrupsionit në Shqipëri, që është koka e qeverisë, koka e regjimit të masakrës zgjedhore të 25 prillit.